Vetëm pjesa kryesore e ekipit ukrainas në centralin Zaporizhzhias u lejua brenda. Për personelin tjetër të stacionit rusët mbyllën dyert, teksa shtuan prezencën e antarëve të korporatës shtetërore bërthamore të Rusisë. Autoritetet ukrainase po pretendojnë se në planin e Moskës është që uzina të shkyqet krejtësisht nga rrjeti elektrik. E kjo përbën rrezik të madh me që tashmë katër linjet e furnizimit me energji elektrike që lidhin termocentralin me rrjetin kombëtar të Ukrainës janë dëmtuar nga granatimet. Regulatori bërthamori Ukrainës tha se humbja plotë e furnizimit me energji do të nënkuptoj se karburanti bërthamor do të filloj të shkrihet duke rezultuar në qlirimin e lëndëve radioaktive dhe substancave të tjera në mjedis. Si akt vetvrasje, këto veprime quajti sekretari i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres, i cili për këtë çështje foli të njëjtën gjatë vizitës në Lviv me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky. Para këtij të fundit u zotua presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, i cili tha se do të flasë për shtensionimin e situatës me presidentin rus Vladimir Putin. Ai u shpres se paralajmërimet për një fatkeqësi tjetër bërthamore janë shqetësuese. E Moska, e cila refuzoi kërkesën për shmilitarizim të uzinës, tha se prania ushtarake e Rusisë në termocentralin bërthamor Zaporizhzhia është një garanci kundër një skenari të Çernobilit. Megjithatë, pavarësisht frikës, vendi thuhet se është më i sigurt se uzina e Çernobilit, vendi i incidentit më të keq bërthamor në histori.